يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريمي بلوتي تكون وتم الله جل شانه صلاة سلامي برشندتية محمد عليه الصلاة والسلام كم ديرن ذك نحسين تجندم نكتا منوتا në këtë muaj të shenjtë, të bekuar, të ditë të shenjta para jush dhe dëshiroj që me pak fjalë t'ju drejtohem për një nga temat që kanë rëndësi shpjegohen në ditët e Ramazanit. Ajo është vlera e lutjes për besimtarin. Vëllezër, kemi shumë argumente nga Kurani dhe nga hadithi pejgamberit alayhi salatu vesselam do t'ju ceku shumë pak nga ato shkaku i kohës, po ju përkujtoj me fjalën e Allahu Gjeleshanhu, ku ka thënë, ja e juhen nasu entumul fukara u ilallah, vëllahu huel ganiju l'hamid. Allahu Gjeleshanhu ka thënë, o ju njerëz, ju të gjithë jeni të varfër pranë Allahu Gjeleshanhu, kurse Allahu është ai më i pasuri dhe meriton falëndërim. Si pas kësaj dhe shumë argumenteve tjera, shohim se lutja është shumë më rëndësi për besimtarin e në lutje duhet të drejtohemi krijuesit ati që ka mundësi të na përgjigjet në lutje tona. Allahu Gjeleshanuhu në disa ajete në Kuran flet për agjërimin, për rëndësinë e agjërimit, për obligimin e agjërimit. Në mesin e ajeteve që flasin edhe për rregullat e agjërimit, Allahu Gjeleshanuhu me një ajet thët, wa idha se eleke ibadi anni, fe inni qaribun, nëse pyesin ropt e mi për mua, thuju se unë jam afer, u gjibu da'wat e da'i idha da'an, unë i përgjigjem në thirjes thirsav, atyre që lutën, që me lutën mu kur bëjnë lutje, feljes të gjibu li valju minu bi, Allahu thët, letum përgjigjen në urdhra që ju kom bërë, edhe të mbesojnë mua, lallëhum jershudun, nëse dojnë të jenë të shpëtuar ata. Si pas kësaj, kuptohet se Allahu Gjeleshanhu është afër nesh dhe na përgjigjet në lutje tona. Flitet se një ndër shkaset dhe sebepet e zbritjes këtia jeti, vinë disa Arab të Muhamedi alayhi salatu vesselam dhe e pyesin o Muhammed, thojnë, a është Allahu larg e kemi nevoj kur të bëjmë lutje të angrisim zërin, apo është afer nesh e të lutimi me zër të ullët? Allahu Gjeleshanhu e zbrit këta jetë duke i thonë, vë idha se ale ke ibadi anni, nëse pyesin ropt e mi për mua, thuju se unë jam afer dhe i përgjigjem në lutjet e tyre, mirë po letum përgjigjen ata në urdhra që kam urdhru, let besojnë sinqeresht nëse dojnë të jenë të shpëtuar dhe të udhëzuar. Në shumë ajete tjerë, Zoti Gjeleshanhu na urdhran të bëjmë lutje, si në ajetin që vijan Allahu Gjeleshanhu ka thonë, dhe kale, rabbukum ud'uni, este gjiblekum, Allahu ka thënë, bëni lutje sa ma tepër e unë jam ai që ju përgjigjem në lutje tuja. Kemi edhe hadithet ndryshme, mirë po ju përkujtoj se me një hadith kutsi që Muhamedi alayhi salatu vesselam e transmeton prej Allahu Gjeleshanhu, Allahu thot, o robë të mi, të gjithë jeni ju të uritur, vetëm unë ka du ta mundësoj, t'ja mundësoj për furnizim dhe ushqim. Kërkonin nga unë, thot, e unë e ju furnizoj. Një ndër fjalë që i përdorën këtë hadith kutsi, Allahu Gjeleshanhu thot, o robë të mi, ju jeni ata që bëni gabime natë dhe ditë, dhe vetëm unë jam ai që i përmirsoj ose ja fali gabimet e juaja. Atëherë thotë Allahu Gjeleshanhu, fastaghfiruni aghfir lakum, bëni ju, kërkoni ju prej meje falje, bëni istighfar të Allahu Gjeleshanhu me një pendim të plot, e unë jam ai që ja fali mëkatet e juve. Kemi vëllezër shumë pra edhe urdhra
që të bëjmë lutje të drejtohemi krijuesit se veç ai meriton me lutat e sidomos në momente kur janë më të volitshme, më të përshtatshme e ato janë sikur në ditët e agjërimit, sikur para agjërimit e ka shumë hadithe dhe argumente në këtë temë. Muhamedi alayhi salatu vesselam me një hadith ka thonë inna lisaimi inda fitrihi la da'watun ma turad, ka thonë Muhamedi alayhi salatu vesselam, ai që ka agjëru si thot ka lutje të pranuara para iftarit, do të thot lutja e tij është e pranuar dhe nuk kthehet. Me një hadith Muhamedi alayhi salatu vesselam me një hadith tjetër ka thonë tre persona nuk i kthehen lutjet, do të thot i pranohet. Njëri prej tyre është udhëheqësi i drejtë që punon me drejtësi e ka frikën e Zotit, ai kur bën lutje i pranohet lutja e tij. I dyti është personi i cili ka agjëruar tërë ditën dhe i ngrit durt para Allahut, drejt Allahut xhaleshanuhu para iftarit, edhe atij nuk i kthehet lutja prapa, i pranohet. Dhe një ndër ta ka thonë një person i cili është i shtypur dhe ju ka bënë pa drejt, e i ngrit durt Allahu, i thot atij kam të ndihmu o robim edhe nëse pas një kohë të shkurtër. Ka thonë Muhamedi alayhi salatu vesselam me një hadith, nuk ka send më të ndershme te Allahu xhaleshanuhu sesa lutja, duaja. Plus asaj flitet prej dietarëve se shumë një pjesë e tyre e llogarisin lutjen si truri i adhurimit dhe ibadetit. Me një kuptim të hadithit tjetër, Muhamedi alayhi salatu vesselam ka thonë Allahu është i turpshëm, Allahu është i ndershëm dhe turprohet nga robi i tij kur i ngrit durt lart, bën lutje dhe mos t'i përgjigjet. Vëllazër, kuptojmë se ne jemi të dopt, jemi të varfër pranë Allahut xhaleshanuhu, e ajo është fuqia absolute, kemi nevojë për të gjithherë dhe kemi nevojë ti drejtohemi në lutje. E lutjet e tona gjithherë janë ndobi tonën. Me një hadith Muhamedi alayhi salatu vesselam, në kuptim të hadithit thotë se nga çdo lutje besimtari përfiton tri gjëra: ose Allahu ja pranon aty për aty lutjen dhe i përgjigjet në atë kërkesë që ka, ose ja shtyn lutjen për me i vyt ose me ju pranue me shpërbly në ahiret, në botën tjetër, ose Allahu nga për hir të asaj lutje ja largon një të keqe dhe një rrezik. Kjo është shumë është me rëndësi, se nuk duhet dëshprohemi, nuk duhet ta humbim shpresën te Allahu xhaleshanuhu, sepse lutjet e tona janë të pranuara. Allahu xhaleshanuhu i don robët e tij dhe ai na ka udhëzuar që të bëjmë lutje sa më shumë dhe të na pranon lutjet tona. Pra, shumë kohë janë të volitshme, kohë me rëndësi kur bëhen lutjet dhe kur pranohen lutjet te Allahu xhaleshanuhu, por zakonisht ato kohët mas një adhurimit të Allahu xhaleshanuhu, mas një punës që bën për hir të Allahut me vlerë, ato janë kohët më të pranuara dhe mas shumë ti pranohet lutja, sidomos kur përfundon namazi. Pas namazit edhe tradite kemi mi bën lutja Allahu xhaleshanuhu, kur përfundon agjërimi, pra pas agjërimit me i bën lutja Allahu xhaleshanuhu. Shihet se edhe në përmes tregimeve të Muhamedit alayhi salatu vesselam, kur tregon për disa persona kur kanë mbetur me një vend me një shpellë që ju ka zon ka rrëshqit guri dhe ju ka zon ndera, vendosin me ju drejtu me lutje Allahu xhaleshanuhu, por ato lutje i bën krejt në emër të një veprës që ka pas vlerë që kanë bën për hir të Allahu xhaleshanuhu. Ne dëshirojmë që ti kemi të gjitha veprat për hir të Allahu xhaleshanuhu, e sidomos ato që ka urdhru Zoti xhaleshanuhu kur i krym këto obligime, e pas tyre në barim të tyre dëshrojmë që Allahu xhaleshanuhu na plotson disa dëshira që i kemi, që i bëjmë në përmes lutjeve tona. Allahu inshallah na i pranon të gjitha ibadetet, të gjitha adhurimet që i bëjmë, e inshallah Zoti xhaleshanuhu na i mundson që të jemi në kontakt me te në njërë të sinqert gjatë ibadeteve, por edhe me lutje tona të sinqerta, inshallah,
bëjmë lutje për veten, për prindët tanë, për familjet tona, për gjithë ata që kanë nevojë të farefisit dhe besimtarët. Allahu Gjeleshanu na i pranoft lutjet e tona, Allahu na i pranoft gjitha adhurimet, dhe kështu mendoj se do të përfundojmë këtë rast, këtë takim të shkurtër, edhe njëherë e lusë Allahun që të na i pranon agjërimin dhe gjitha adhurimet e këti muji, edhe lutjet tona, Allahu na dhuroft mira në këtë botë dhe në botën e ardhshme, velhamdulillahi rabbil alemin.